automjet taktik ushtarak, modeli vitit 1938, i përdorur gjatë luftës së dytë botërore e që kemi pasur rastin ta shohim vetëm nëpër filmat amerikan, prej vitesh pronar ka ish kolonel Malsorin. Rrugëve të kryeqytetit merr gjithë vëmendjen si një makine veçantë, por këtë makinë akoma më të veçantë bën historia që ka. Malsori, djali ish kolonelit e aktivistit të devotshëm të çështjeve kombëtare, e ka këtë dhuratë nga babi i cili i la atij emrin me të cilën njihej vetë në luftë. Ideja ka qenë e babait tim kur ka qenë i vogël e ka pas ëndër me pas këtë gjep, por përmes kushteve të pamundra për me pas atëre, mbas lirimit e ka bërë. Ma ka dedikuar si një dhuratë simbolike dhe shumë të çmuar e mu, dhe kjo gjep, kjo dhurat vlen shumë për mua. Është një dhurat cilën asund s'moj me arru, as baba jem, por as generata tjetër që do jetë djallim s'mund t'arroj, se do t'ja dedikoj amanet, si që ma ka dedikuar ai mua. Afrim Veseli apo ish kolonel Malsori e mori këtë makinë në një gjendje krejt tjetër. Ka dashuria e madhe për të qysh i vogël punoi gjatë me të, për ta sjellur në gjendjen që është tani. Në fillim ka thonë e kam një dhurat për ty, e ta kom blenë një gjep, dhe mendja ime si fëmi ka qenë gjep i madhë shumë i mirë, po kur e më shku në shpe, kum po që nuk ka qenë gjendje shumë të mirë, po apo dëshira e zjarët e babit, nuk ja kam prish dhe kemi vazhduar për të punuar dhe kemi pruar në këtë gjendje të tashme si qërësat. Për të dy, babe bir, kjo makinë është shumë e rëndësishme. Ata na flasin me shumë pasion deri sa e përshkruajnë makinën në çdo detaj për funksionet që ka. Jeep është model amerikan Jeep Willys, është modeli 1938-ës, është Jeep ushtarak, taktik, është 4 takte për bajtjen e municionit, bajtjen e personelit, bajtjen e personat të plagosur, po ashtu personat të vdekur. Është gjep i cili nuk na ka kushtu shumë një çmim të lartë, por ka qenë i përballueshëm. Po ashtu i kemi disa simbole, i cili simboli kë prezanton njësin ku ka luftuar babi, cila kështjela, po ashtu shkjeri vetëm në Kosovë, i cili ka të shkruar Kosovë Armi, dhe po kështu është datlindja ime dhe anon tjetë është datlindja babit, i cila është e shëndrumër në shifër ushtarake. Këtu e më pajisit e gjipit e cilat qërbejnë për zona malore, të cilat kanë qenë modeli luftës dytë botërore, të cilat atëre kanë qenë të domosdoshme dhe janë përdorë për rrugë, për teren të malit, kur ka qenë rruga e blokuar. Kjo makinë ka që dashur bëhet ende më e vlefshme kur në thelb ka një qëllim më të madh. Afrimi ka përgatitur 3 dhurata për Malsorin deri në momentin që ai do të mbush 18 vjet. Ai në sirtar ka edhe 2 dhurata të tjera. Njëra nga to janë medaljet e mirënjohjet që ia ka dedikuar të gjitha djalit dhe të tretën e la sekret për neve për të birin duke pritur 18 vjetorin e tij. Po, është një dhurat që malit këmë dëshiru më javon. Malit më jep dhurat atë gjithë dit, kërë më busesh me këtu mësat që të bukra që i ka. E babi, për 3 dhuratave të mdoja, 2 këmë dhonë, edhe 1 kërë t'i bënë 18 vjetë e ka për babit. E këto e ka si mision të arun, se ka simbolikën e vetë. Po shpresoj që edhe djali i malit që ashtu ka me shku brez pas brezit. Pse bash këtë automjet? Sepse ka simbolikën ushtarake dhe Kosova ka ushtri. Dhe mali ka automjet ushtarake. Kur dy dashurit e jetës bëhen bashkë si në këtë rast, vlerë merë çdo gjë, qoftë metal apo diamante, sentimentalja në shumë raste është pasuria e vërtetë.